A janë ndërkombëtarët që rastisin në kohë krizash apo janë krizat në fakt që thërrasin nevojën për ndërkombëtarët në Shqipëri? Së di dashi për ju si është në optikën tuaj? Unë e shoh si një vizitë normale, në kuptimin që nuk ka qenë një vizitë e sforcuar ose të thuash e domosdoshme për t'u realizuar, po mendoj dhe gjykoj që kuptohet që Departamenti i Shtetit Amerikan e ka të përcaktuar agjendën e tij dhe kjo vizitë përkon, sidomos duke qenë patur parasysh që sot është dhe 9 dhjetori dita ndërkombëtare kundër korrupsionit. Dhe kjo është një vizitë e dytë në Mosgaboj që përpara rreth 2-3 javësh ishte në Maltezi dhe po dytë në Ballkan e para në Tiranë. Po dytë në Ballkan. Pra para 2 ditësh në Maqedoninë e Veriut dhe sot me datën 9 dhe për mendimin është një shenjë zgjedhje rastësore apo e qëllimshme për mua, për luftën si kundër korrupsionit. Për mua nuk është rastësore, është e qëllimshme. Unë e thash edhe sot në parlament në fjalën time që po të kemi parasysh edhe duke qenë që unë kam qenë bashkë me zotin Bumçi, deputet dhe i majorancës 2005-2013, edhe e thash edhe në fjalën time dhe artikulova që korrupsioni dhe problemi i ndoshkëshmërisë në Shqipëri nuk është përgjatë tyre vetëm tyre 8 viteve, por është përgjatë 30 viteve. Edhe gjatë sa periudhës të tranzicionit në Shqipëri ka me vërtet problematik shumë të madhe për problemin e pandoshkëshmërisë. Dhe nuk duhet ta fshijmë edhe duhet ta pranojmë. Dhe fakti është që në 2005-2013 edhe Partia Demokratike pavarësisht suksesit të saj në qeveri se ka pasur problematikë dhe fakti që në 2013 Kali Beteja si opozita së atëherëshme Partia Socialiste ishte problemi i korrupsionit dhe ne morëm një ndeshkushmëri jashtëzakonisht të madhe në 2013. Ama ndryshimi kush është nga 2013 Kali Beteja që erdhi Rama për të luftuar korrupsionin, duhet të them pa frikë që korrupsioni nga 2013 deri më sot është 10 fishuar. Dhe po të shikosh indikatorët që vinë nga të qoftë nga Departamenti Amerikan i Shtetit apo nga organizmat të tjerë ndërkombëtar, tregojnë që korrupsioni në Shqipëri jo vetëm që nuk është ulur, po është rritur. Edhe po të shikosh që tani mund të themi që janë gojdhëna, janë në fjalë, por nëse në kohën e PD-s apo më parë flitej që qarkullonte në dorë 10%, sot në kohën e socialistëve është 20-25% për tendrat, për fondet publike. Ndeshkueshmëria gjithsesi duhet jetë maksimale, prandaj është dhënë ky mesazh. Për zotin Bumçi me këtë datë, cili ka qenë mesazh që do të përcjellin në fakt zyrtari i lartë amerikan, thjesht duke nisur nga simbolika e datës, për te më pas edhe me deklaratat e tij publike? Po, kjo është një vizitë normale, rutinë, është pjesë e një turi rajonal, pra nuk është një vizitë enkas Shqipëri, siç e tha dhe vetë zoti Escobar, vizita e parë mbasi ka marrë detyrën para pak muajsh. Në fillim ka shkuar në Bosnjë, sepse aty është situata më e nxehtë dhe rrezikshmëria për shpërbërjen aty shteti, në Maltëzi ku patëm tensionim situatës. Ishte Maqedoni, tani Shqipëri. Pra kemi të bëjmë me një tur balkanik, një vizitë prezantuese, sa po ka marrë detyrën, dhe nuk ka asgjë nga ato që i paraprim vizitës. Një vizitë fare normale. A ishte në pritshmëritë tuaja, ardhja e zotit Escobar, le të themi, një shuarje e zjarrit mes dy figurave të rëndësishme të Partisë Demokratike, me zotit Berisha dhe zotit Basha, ju prisnin, kishit pritshmëritë? Vizita e ti nuk është për të zgjidhur krizën Partinë Demokratike, atë do e zgjidhin demokratët me votën e tyre. Kjo është një krizë politike brenda nesh. Dhe do zgjidhet siç zgjidhet në çdo vend tjetër çështje e brendshme e një partie. Sa herë që ka kriza në politik, gjithmonë thirret nevoja për ndërkombëtarët. Nuk i ka thirrur njerëj dhe nuk janë pjesë në këtë çështje. Demokratët kanë të drejtë të zgjidhin kryetarin e tyre. Për ju zoti Sule? Unë mendoj që ndërkombëtarët nuk duhet të fshihemi sepse për histë vërtetës, gjithmonë ka pasur një rol, do të thoshë, goxha aktiv në momente krizash. Të mund të kujtojmë shumë vite më parë, edhe në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike, që ishte opozita Partisë Socialiste, që kanë ndërmjetësuar ndërkombëtarët, siç është darka ke restoran Krokodili, apo në vitin 2017, përsëri zoti McAllister. Hojt Brani. Po, edhe gjithmonë ka qenë këto lloj negocimesh, edhe gjykimi im si politikan
mendoj dhe gjykoj që po të bësh një krahasim me vendet e tjera, vendet e Ballkanit sigurisht që kanë këtë lloj problematike, por mund të marr si rast rastin e Kosovës për zotin Albin Kurti, që për mua ka treguar goxha integritet, pavarësisht të thosha për vizionin e tij, për vendosmërinë e tij që ka patur dhe ka patur raste ka bëllë kundërshti ndaj komunitetit ndërkombëtar dhe përsëri masi urrëzua si qeveri fitoi sepse kishte do të thosha që kishte një argument shumë të fortë, njëri me shumë personalitet, njëri ndershëm që e kishte luftën kundër korrupsionit dhe arriti që të fitoi përsëri në qeverisin e tij në parlament. Ndërsa në Shqipëri ta themi troç, gjithë politikanët shqiptar kanë problematikën e tyre dhe me sa duket nuk janë aq të pavarur. Edhe prandaj është fakt që përderisa pranojnë edhe negociatat e ndërhyrjet e ndërkombëtarëve, flasin për gjatë tyre 30 ditëve, tregon që ka një cem të cilët atyre në vjen në momentin e caktuar dhe i futi çok kokës edhe i uli kokën për problematikën e tyre që kanë. Edhe mua s'më vjen fare mirë kjo gjë, edhe nuk do dëshiroja kurrë për vendin tim që politikanët ton edhe të vinë të na zgjidhin probleme të tjera ndërkombëtare. Sigurisht, marrëdhënia me ndërkombëtarët është marrëdhënie do të thosha institucionale, bilaterale që ka, pa. Apo kush është partneri strategjik që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo Bashkimi Evropian. Por në fund fundit, ne jemi i vetmi dhe në Shqipëria në rajon të cilët po të marrësh gjithë indikatorët për varfërinë, për korrupsionin, për trafikimin e drogëve, apo shumë problematike tjera, kemi jashtë zakonisht probleme. Dhe nuk krahasohemi dot as me Kosovën, nuk krahasohemi dot as me Maqedoninë e Veriut, nuk krahasohemi as me Malezi, vetëm Bosnjë dhe Hercegovinë lëm brapa. Ne esëm fakt edhe përmes insertit, faktin që edhe mes demokratësh ka pasur deklarata që zoti Berisha nuk mund të shkelte, zoti Basha nuk mund të shkonte dot në Amerikë, ishte refuzuar viza, deklarata të cilat kanë sjellë insinuata, por sot ka pasur një deklaratë fort në fakt nga Escobar të presë në Washington. A ishte kjo një mbështetje drejt për drejt për leadershipin Basha? Atëherë, ti marim gjërat me radhë. Kjo vizit e Zotit Escobar është një vizit pra normali rutinë. Dhe deklaratet e ti nuk sodhen asgjë nga ato që prisin ata që krijuan këtë prishmëri. Se nuk duat zjatë më shumë. A nuk ishte mbështetje kjo për Zotin Basha? Priti marim e thanë, do shuhet foltoria, disa shkuan shumë larkë dhe nuk ndodhi asgjë e tjilë. Tani vim të mbështetja për Zotin Basha. Votat në Shqipëri merren këtu brënda nga qytetarët shqiptarë. Dhe kjo është e provuar në 30 vite. Për Zotin Basha, duhet marrë shëmbull vitin 2016 dhe 2017. Në vitin 2016, Shqipërinë e viziton sekretari i shtetit John Kerry. Pra sekretari i shtetit. Dhe i dha Zotit Basha, ka qënë besoj shkurt, nëse nuk ka bëj shkurt 2016, një pritje të jashtëzakonshme, unë qëllova isha pjesë atij delegacioni, a i mundet mos e priste kryetarin opozitës, mund të takonte në këmbë, e ka pritur si një takim mirëfill të zyrtar me 4-5 veta nga krahu i Zotit Kerry dhe po kështu ne, një takim i plot me gjithçka pran respekti për opozitën shqiptare dhe kryetarin e saj. Mbas disa muajsh, Zoti Basha ftohet në Washington. Po? Ka qënë maj 2016, nëse nuk ka bojë, e shoqëronin një grup deputetësh, zoti Eduard Selami, Rita Tabaku, Gens Razimiri, Fatmir Mediu, mundet dhe tjerë, dhe bën një vizit shumë të mirë, që u tha që zotit Rama në opozit nuk i kishin dhënë një pritit të tjilë në Washington. Pra maj 2016. A e ndaluan këto vizita Dibrën, dhe ato që ndodhin Dibrë? Nuk e ndaluan. Dhe Dibra u bë model për 2017-ën. Në 2017-ën, Zoti Rama shpalli publikisht Trumpin si turp të civilizimit dhe marrëdhëniet nuk do ishin të njëjta nëse ai fitonte. E tha në CNN, e pa precedente, e pa pranueshme. Trumpi u zgjodh president, Basha dolin fotografi me Trumpin. Por ne psuam humbjen më të rëndë, më keq se në 1997-ën. Pra, ju po thoni që kjo deklaratë e presë në Washington është një augur negativ për Zotin Basha, 4 vite të tjera në opozitë, si e lexoni ju këtë? Një moment, një moment. Se ajo që po them është shumë e qartë. Unë absolutisht marrëdhëniet e Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë filluar në vitin 91, 90 po themi 91, kur u krijua PD-ja, mbas krijimit PD-s pra, dhe kanë vijuar në këto 30 vjetë. Çështja është që për të mbështetur Zotin Basha, po ofrohet kjo vizitë dhe kjo ftesë sikur është mbështetje veçantë për të. Unë solla dy shembuj.
jo me zyrtar të nivelit të Zotit Escobar, që për nga staturë janë zyrtar të mesëm, por me sekretar shteti dhe me presidentin Amerikan. Dhe ne psuam në 2016, në Dibër, ato humbje, dhe dolën dhe faktet për spati zhvillime, dhe më pas humbje në 2017. Çfarë tregon kjo? Po të ishin Amerika, po shqiptarët votojnë për arsyet lokale. Se po të ishte vetëm Amerika si faktor, unë mendoj që ato do votonin për Zotin Basha, që ishte në krahët presidentit Amerikan, dhe jo Rama që e quajti turp. Por ne morëm rezultatin më dobët historik. Pra, kjo tregon dhe njëherë që rezultati zgjedhor përcaktohet në Shqipëri. Nga puna që bën, marrëdhënia që mban me elektoratin, Zoti Sula është një deputet me përvojë, dhe është marrëdhënia që mban këtu me elektoratin, e puna në ekip, si e ndërton strategjinë opozitare, dhe jo që shpreson që një vizit këtu apo një vizit Washington do të sjellë votat. Kjo nuk ka ndodhur në 30 vjet. Nuk po flasim për votat, flasim për mbështetjen si kryetar i Partisë Demokratike, sepse zgjedhjet i kemi larg, paktën si çdo kushtetuta. Po flasim për leadershipin Basha. Zoti Basha. Është ky një rikonfirmim i mbështetjes për Zotin Basha në kryet PD-s? Atëherë. Se jemi vetëm 48 orë larg kuvendit. Atëherë. Përpara Zotit Escobar, në pozicionin e tij ka qenë Zoti Palmer, i cili ka ardhur kaq shpesh në rajon, jo vetëm Shqipëri dhe në rajon, dhe këto janë vizita normal rutinë për këto zyrtarë që do mbulojnë këtë pjesë të botës, ajo është detyra e tyre. Dhe vjen rregullisht ka një periudhë. Përveç Kosovës, zoti Bumçi, sepse dua të insistoj pak, një ndër pikat që ishte ndalur vetë zoti Escobar është fakti i pandëshkueshmërisë dhe korrupsionit. Madje nëse vazhdon edhe më tej, ka edhe një politikë që do ndiqet edhe për shpallin në gradat të zyrtarëve të tjerë. Edhe një fjalë tu. Ju po thoni që kjo është për Zotin Berisha, kjo deklaratë? Unë po ju pyes ju. Si është lexuar? Po pra, atëherë unë po e them. Të presë në Washington, pra, së pari Zoti Basha ka mund të shkojë në Washington me lirinë më të madhe, po thotë që po e planifikon një udhëtim të tillë. Atëherë, kjo është lexuar. Kjo ka vetëm një mënyrë leximi. Zoti Basha sot kryetari i Partisë Demokratike. Ai ka pritur Zotin Escobar siç ka bërë më parë Zotin Palmer dhe të tjerë përpara tij. Po. Zoti Basha ka pritur zyrtar shumë më të lartë se Zoti Escobar në Partinë Demokratike, apo ka takuar në Washington të 8 vite në opozitë. Duke përfshirë sekretar shteti deri dhe president amerikan. Por asnjë nga këto nuk i solli në fitoren në opozitës shqiptare. E dyta dhe ti leko dhe zotit Sula e drejt, e dyta që lufta kundër korrupsionit është në radhë parë, dhe shpresoj zotit Basha ta këtë thënë këtë gjë, është ndaj zotit Rama dhe jo zotit Berisha, sepse është qesharake, por dhe turpshme, që lufta kundër korrupsionit që nga ndaj zotit Berisha që ka 8 vjet që e ka lënë detyrën. Dhe ai e futi Shqipërinë NATO, liberalizoj vizat, arriti standardet amerikane për Millennium Challenge Account. Dhe kemi një emërtesë për të shpallur atë nën grata. Por të vish mbas 8 vjetësh dhe të thua që korrupsioni në Shqipëri që ka Berisha, këto nuk e tha zoti Escobar, këto janë përpjekje të dëshpëruara të atyre që ngritën një mal dhe nuk i doli asgjë. Se kush do e drejtoj PD-n dhe Shqipërin e përcaktojnë shqiptarët me votën e tyre. Unë sigurisht ajo që tha zoti Bumçi që votat janë brenda, votojnë qytetarë shqiptar, pa diskutim. Por do të dallojmë dy gjëra. Mënyra si votojnë qytetarë shqiptar, a janë të lirë në votimin e tyre qytetarë shqiptar, e janë të ndikuar, a janë të manipuluar, a vjedhin zgjedhjet në Shqipëri? Dhe problemi tjetër që të marrim analizën për 2017-ën, 2016-ën, 2017-ën dhe 2021-ën. Sigurisht në 2016-ën masakra e Dibrës ishte e tmerrshme, me figurë, me zë, me gjithçka që ndodhi atje dhe që madje kishte edhe persona të dënuar. Kemi pak tek roli i Zotit Basha në leadershipin e PD-s. Të presë në Washington. Do ta pa diskutim, pikërisht do aty të dal.